Ti po jap dorën kanë ja. Ikballe, kujdes mikrofonin. Ikballe. Ka ardhe Ikballe. Opa, opa, papa, s'ka ma tata mata. Gjendemi në Brands Lux në Fushë Kosovë, në rrugën Dardania, si dhe në Ferizaj në rrugën Rexhep Bislimi. Në këtë salon tekstili, për ambientet tuaja, keni veçanti për të cilat do t'i gëzoni nënat, zonjat, motrat dhe kunatat tuaj. Brands Lux për konsumatorët e tij ka jo vetëm pambuk, ka edhe mbulesa për krevat, çarshaf damas dhe të gjitha prodhimet që kanë nevojë shtëpia për ambientet tuaja. Gjërat e reja sjellin energji në shtëpi. Pastërtia është bereqet. Por mos harroni, Brands Lux gjithashtu ka një risi, sepse në Brands Lux ju mund të vetëm të telefononi në diasporë kudo që të jeni, Brands Lux e dërgon porosin tuaj nëpër shtëpi tuaja dhe gjërat që hahen edhe pihen edhe thahen ato mund të harrohen, por ama kur nënës suaj nga gurbeti ja dërgoni një paketim të bukur nga Brand Luxi në shtëpi, ato do ta duan, do ta përqafojnë me dashuri. Prandaj mos kurseni, sepse një ditë do të keni, por s'keni kujt t'ja dërgoni. Çarshaf, dopjo, dyshe, njëshe, për fëmi, për pleq dhe të rinj, me dizajne fantastike, që e rinovon ndjenjën tuaj dhe ambientin tuaj. Çarshaf të cilët janë 100% pamuk dhe nuk ka nevojë për hekurosje. Kjo është më e mira, apo jo zonja? Kur shtëpi tuaja, divanet kanë nevojë për renovim, mos kurseni, sepse edhe kjo sjell energji pozitive për mysafirët që do t'ju vinë, për festa të ndryshme, për bajrame, krishtlindje, ndërrim motmotesh, prandaj Brands Lux kujdeset edhe për dhomat e ditës. Humba, humba, dojnë mu gëzu edhe dyshemet e juaja. Tepih të brendeve të ndryshme evropiane. Do të befasohen, shikoni. Interesante. Edhe udhëza për dhoma gjumi, dhoma gjumi dhe për korridore të gjata. Por më e bukra që më pëlqeu, paska edhe postaqi për teqe dhe xhamia. Paramendoni, kur ja dërgoni një dhuratë njerëzve që ju udhëzojnë, që ju duan dhe që ju respektojnë. Edhe valixhe. Brands Lux mendon edhe për mysafirët e juaj. Në shtëpinë tuaj do të ketë elegant. Aty ku ka mysafir, ka edhe bereqet. Por ama, mos harroni, vajza që keni ndërmend të martoheni, 2026-ën, mos shkoni me u lodh andej këndej, i keni të gjitha çfarë ju duhet. O për shtëpi tuaj, o dhurata për vjehrri e për njerëzit që ju duan dhe i doni. Urime, urime, me zbritjet e Brands Luxit do të befasoheni, nuk do ju tregojmë, sepse kemi festë, kemi gëzime, urime 28 nëntori, festa e flamurit, urime krishtlindjet, urime fundviti, të fillojmë. një vit të ri me energji të re, me të mira të reja. Urime, u gëzofshim sot e për shumë mot, me shumë dashuri, respekt, dinjitet dhe devotshmëri në jetë.